qendrën mbrojtës. Edhe përveç kësaj dalje, sigurisht që mund ta mëgjet. Variante ku do të mujt sillej më mirë. Absolutisht. Ka qenë briljant në duelin 1-1, i ka fshit Sulmust. Gjithmonë ka qenë përpara dhe ka qenë futbollisti i cili me ato të vjetër ka nis skuadrën që të jetë më tej, që të shkojë më tej. Shkoi me golin e llapit. Por ajo që do të më theksu është që aventurat e Batatinës kanë filluar që të jenë shumë serioze. Shumë kujdesshme. A po domethënë si në aventura mo? Ka akoma, sa va. S'po ka mo. Jo, ka posedim defanziv. Skuadra që ndronë, ma për mas. Êshtë ma ndryshe. Po, atërë për i fillimit, në ndryshe se vetë ka të du... sistemin për ndronë. Qasë forë? Lëve, ki vrejtë, ha, 4 dhe. Që dy ndryshe, ka thëm ka qenë... 3 fëllun, tash. Ma i rezervuar. Po, shumë ma i rezervuar. Po e shohim, letë këthejt për i fillimit Lusë Regjin, që mësë njësim vërqë. Ty që ndrojësët ka ndonë gjërësi, askush për t'i presu, në gjitët në altë Rama, i cili shumë letë gjenë njërën për mesushore që ndërur, letë ndalit filmi, por futbolisti i Balkanit fillimisht nuk ka qenë në situatë për të presu e si dëmës në atë kënd, i Suarekës fali, ku ka posë edhe një bashkë futbolist në anën tjetër, është dorë që të bëjë lujën e parashikushme për këndit tjetër. Nuk është momenti i duhur shpejtësia dhe drejtimi, kështu që merit e madhe dhe futbolistit Llapit, i cili është i vëmendshëm dhe e din pozicionin kundërshtarit, kthehet dhe po e shohim para vitës gjejmë njërin prej bashk futbolistëve me një hapësirë të papenguar me vijën e fundit të mbrojtjes. Po ashtu përveç ti, edhe futbolisti që është afër me gjyqtarin, edhe ai niset për të presuar te për vuhën e më mirë do të ishte që të përmbahej e të krijonte një mburoj para mbrojtjes. Sido që të jetë, një situatë e cila është zhvilluar shumë shpejt, le të vazhdoj filmi. Nga shjoni për mrekulli të rreqë pas vetës mbrojtjen e majtë Stepovic, nëse nuk gaboj, dhe 219 të cilët duhet, janë të detyruar që të mbyllën atë hapësirën e dhe mes mbrojtësit të majtë, letë vazhdoj filmi, Kashjani nuk kërkën që të luaj me Jonuzin, por në të tim për të pranu topin, topi i ikën. Por qka është e mira këti akcioni, letë vazhdojmë, është që mas i ka morë Stepovicin me vete, i ka lënë një koridor të hapur, në kundër ku... Që vjen me shpeci. Në kundër ku për mbrojtësin dhe shumë e favorshme për Sulmuesin dhe nga ky kënd që nuk është i lehtë për të shënuar, lë shumë për të dëshiruar edhe reagimi i portierit. Po me argohën në syllë vetë. A ka mundësi shumë shkurt? Po, trajna. Po, nëse ka mundësi. Ju vetëm kjo situatë, po zakonisht Suareka ka lujt në fazë mbrojtjes 4-1-4-1 me Bosnjakin për mbrapa, edhe kjo 4-shja, jo vetëm këtë ras, po thuj disa herë me pasime mes këtyre 4 lejtarëve të mojnë këti reporti, edhe disa herë ka ndalë në kësi situata. Në këtë ras, kur merë topin nga Shjoni, është një mjetë taktik, është të vërtet që ja dorëzoj topin në basë pranimit, mirë po është një mjetë taktik në fazën e sulmit, edhe zakonisht dërzimi topit lejtarit tjetër i pamundësën mbrojtjes kundështore. A ma ti përdu që kjo ka qenë e qëllimshme, a? Kjo e qëllimshme, pa tjetër, ja la topit. E qëllimshme pa hiri. E qëllimshme pa hiri, la topit masë se pranoj mirë. Se topit nuk e pranoj mirë, po ja dërzoj topit. Masë nuk e pranoj mirë. Kjo lëvizje Januzit, edhe dhonja topit, është një mjetë taktik që shuzot shumë fazën e sulmit, edhe në këtë rast, shumë letë sulmusit dalin pozitat favorshme. Më në lëvizja mbra pashpimis, ose ne që... Ma shumë përdo këtë dërvjelësi edhe Januzit që e ka letëzu mirë situatën se e qëllimshme nga Gashjani. Jo, Gashjani do është me marë, mirë për pastaj... E, aty po. Ka mujtë me vazhdu, mirë po, kjo është një dërzimi tope. Aty po, një mirë, shkot. Po, që është shuzot, jetë zakonisht shumë
kur është mbrojtja organizume mirë dhe vetëm këto lëvizje dorëzim pranimi i topit mundson që pastaj me të shihet edhe lëvizja e Anuzit që vjen me kërku topin patjetër me lut top të kthym, domethënë që ajo po lavdërohet e njëjta që Januzi e bën për shkak të edhe përvojës që ka edhe normal që e din është vërtet që se pranoj mirë, po pastaj ja dozoj topin, ja la topin. Mbrapa futbollisti që është me fytyrë e ka gjithë shfaqjen përpara. Kto është fakt që ai nuk e pranoi mirë edhe në momentin që e ka po Januzin, normal që përvojë sa ka Januzi ai s'ka as vjet. Edhe shumë me lehtësi e ka lëshu topin për të. Gjithmonë dorëzohet topi ose ipe topit atij futbollisti i cili me fytyrë ka porta kundërshtare. Pra të dhe është dalë një aksionin bukur, pa vërësisht, normalisht edhe në moment të saktum edhe gabimet ose qëllimet po del mirë. Dhe të funi finalizimi ka qënë bëjë. Po, shumë shpesh kemi po lopin stota 3-3 ose 3-4. Më thonë që konë qëllimi me sfërshurve, të cilët me luj me pasime të shkurta, kanë arritë që dolin pas shpinës me sfërshurve të Suarekës. A shumë me rastin tjetër? Me gullin tjetër. Se veç gullat të këmorë. Kemi edhe gullin e tretë lëmë. Një koridori lëmë, një apsirë, fenomenale, për cilin dë me sfërshurve. Këtu e ndërzu. Jënë lëmë Suareka. Nashta? Jo, nuk e në ljo, dhe ndërzu ma mirës, më thonë. Se këta kanë fitness aktiv për me lujt, po ka dek motive, nashta. Të qaste, por si do që t'jetë e papranushme. Se... Në të ndonë një skuadrë që pretendon kjetë lartë në tabelë. Po, se nesër mas nesër në ndonë dhe du të me këthi ljoj, se si e gjithmonë skuadra e cila avancan. Ja, po e shojmë situatë një kunder një, me tepër arsi, apsin para vetës edhe pse njëri prej futbolistëve pas shpinës së numërit 7, Susurit, ose Bëshnjaku në falë, është i pozicionum për të kriju një mburoj, një... Qaj du të me qenë donat Hasona? Nuk e shënumë. Mirë po, mirë po, në anën tjetër, futbolisti Lopit e ledzën mjaft mirë, situatën dhe kërkën që me atë tupin e marë të rjek edhe mëtej njërin prej qëndër mbrojzve.